plan as brekët e tua, sherr në shtëpinë Big Brother. Një debat I fortë të zhvilluar mes Einxhel dhe Donaldit mbrëmjen e djeshme. E gjitha ka nisur për punët e shtëpisë që bëhen shpeshherë kryefjalë e ditës. Ka qenë Donaldi ai që ka thënë se vajzat kanë më shumë përgjegjësi në shtëpi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mirë po kjo nuk është pëlqyer nga Einxhel, I cila I është kundërvën duke I thënë se nuk lan as brekët e ti dhe ajo ja ka larë. Debati është agravuar aq sa dyshja kanë kapur edhe emrat e tyre. Thank you.